Rikthehemi në ditar, ndalemi tek një tjetër çështje për cilën do të ndajmë një bisedë. Apeli posaçëm ka shtyr edhe sot seancën për Alfred Belerin për shkak të mungesës së avokatëve pas vendimit për të bojkotuar seancat për 3 ditë me radhë. Seanca e radhës do të jetë ajo e 14 qershorit. Deri atëherë me gjatë do të kemi mësuar nëse Alfred Beleri është zgjedhur apo jo si euro deputet. Me zotin Arben Lalla, analist, ndajmë sot një bisedë. Mirë se vjen, faleminderit shumë për kohën. Përshëndetje. Zoti Lalla, unë dua ta nis për para sondazheve, por edhe Alfred Belerit nga burgu drejt Parlamentit Europian, apo jo, me një intervist për mediat greke të dhënë vetëm pak ditë më parë nga Alfred Beleri nga Qelia, i cili ka kërkuar votën e grekve për thyer prangat e ka cilësuar ai dhe për të zgjedhur në Parlamentin Europian. Për drejtësinë, dua ta citoj drejt, për drejtësinë ndaj shtypjes që po vuajnë grekët e Vorjo e Pirit. Dua fillimisht një koment nga ana juaj për këtë deklaratë goxhat fortë mbi të gjitha për mundësinë që ai të bëj fushat nga burgu që duket se sukses ka patur. Dua të thyej prangat, thot Beleri, më votoni që të thyej prangat. Duhet të kemi të qartë që Fredi Beleri nuk profeson Partisën Kombëtare Greke në Shqipëri. Partisë Kombëtare Greke është e rrokullit sipër poshtë në fshatin e Sarmë, që kanë përfaqësuar dhe vetë Fredi Beleri edhe Piero Dima janë shqiptarë dhe mercenarë që i shërbejnë ndërvitë Greqisë në forma të ndryshme. Kjo ka qenë vetëm një akull që ka përdor Fredi Beleri, të sotën parur, ka përdor demokraciere për një gjatë fushatës që ka kërkuar votën për Fredi Beleri dhe Piero Dimën, ku diplomati ishtë i karierës, ishtë ambasadori në Tirani, Greqisë, Aleksandr Malias, ka bërë një shkrim dhe ku jep të dhëna se si është kërkuar vota, thotë ne duhet votojnë për demokracinë, për Europën, ne duhet votojnë për rivendosjen e shtetit ligjor në Shqipëri, të votojnë për përqitësimin e Vorjë e Pirit, pra të jugut Shqipëris, të votojmë dy himariota, si Fredi Belerin dhe këto, dhe Piero Dimën. Pra, ne duhet kërkojmë tani, kush është Vorjë e Pirit, ku bie Vorjë e Pirit, është një term që është ndaluar nga Republika e Shqipërisë dhe duhet shkojë dikush t'i japë përgjegjësi që përdoret shpesh ky term. Tjetra, me çdo drejt, demokracia e re e Mitsotakis kërkon votat në emër të rikthejë demokracinë në Republikën e Shqipërisë, ku Shqipëria është shtet i pavarur, kandidat për MBE dhe janë monitoruesit e organizatave të BE-s apo të NATO-s apo të tjerave që mund t'japin vlerësimin sa demokraci ka Shqipëria, sa shtet ligjor është Shqipëria. Pra kjo është futje e hundët në punët e brendshme të Republikës së Shqipërisë. Ajo që duhet të theksoj tjetër është që gjithë fushata e Zotit Mitsotakis u bë ke dy figura, ke Fredi Beleri në radhë parë dhe ke Piero Dima me shpresën se do të rikthente votuesit e zhvinyer të demokracisë së re, të cilët brenda një viti nga 42 apo 44% që ka pas demokracia e re që fitovi zgjedhjet e brendshme në Greqi, ka vajtur në 33 apo deri në 34%, gjë që nuk është kufiri minimal që ka kërkuar Zoti Mitsotakis për fitimin e këtyre zgjedhjeve për erot deputet. Me gjitha të Zoti Lalla, unë përmënda suksesin, sondajet e nxjerrin fitues, partinë e Zotit Mitsotakis në Greqi me 34% votave, një sondaj i kompanisë Interview për gazetën politike në Greqi ka nxjerr demokracinë e re të Mitsotakis fituese vetëm 48 orë para zgjedhjeve europiane të së dielës dhe për qënë korrekt, Eliza Vozenberg rezulton e para në listë me 36.5% dhe Fredi Beleri apo Beleris, si që ata i drejtohen, me 30.7%. Jo keq për një fushat nga burgu. Dhe njërë e thash, e gjithë fushat e demokracisë sërë, po dhe e kishës greke, dhe e shërbimit informativ të Greqisë, unë bështet ke Fredi Beleri, sepse ata nuk kishin një kartë gjatë fushatës, pra nuk përmëndën mirëqenjen e popullit grek, nuk përmëndën ekonominë e rënuar të Greqisë, apo dhe shumë gjërat të tjera dëme që janë bërë shoqërisë greke, dhe kur themi 34%, mos harrojmë që Mitsotakis është me qeveri dhe ka një vit që ka fituar zgjedhjet me rreth 158 deputet nga 300 deputet që ka kuvendi i Greqisë. Nuk është suksesi më dhe herë, është minimumi që ka kërkuar Mitsotakis, sepse ka 10% brenda një viti të rënje në votave, nga 22-24% në 33-34%. A grekët janë një shtet grinda vetë për mua që vetëm merren me grindjet me Shqipërinë dhe me Maqedoninë e Veriut, pra nuk merren dot me Turqinë që ka shumë probleme të tjera sepse Shqipëria nuk ka pretendime territoriale ndaj Greqisë, po ashtu dhe Maqedonia e Veriut, por nuk merren me Bullgarinë për shembull apo edhe me Turqinë që i ka fqinj dhe kanë probleme të tjera, qoftë pakicave të tyre që pretendojnë dhe shumë probleme të tjera të kufivit. Pra po e them ndonjëherë, është një politikë e gabuar e Greqisë dhe Zotit Mitsotakis që i bien gjithmonë shqiptarëve në qafë dhe Shqipërisë. Me gjitha të shanset janë tashmë dhe ne kemi të qartë që Alfred Beleri
mund të jetë eurodeputet grek Parlamentin Europian dhe shanset janë relativisht të larta referuar edhe sondazheve. Çfarë do të thotë kjo zoti Lalla, edhe për Athinën zyrtare dhe më pas edhe për qeverinë e Tiranës? Si mendonin që do ta shfrytëzojnë këtë verdikt të qytetarëve qeveritë të dy vendeve në raport edhe me njëra tjetrën, ose në raport institucional, ose në raport ndoshta edhe më personal me Mitsotakis Rama, sepse unë thash që seanca e radhës në apelin e posaçëm do të jetë 14 qershori, megjithatë besoj deri atëherë ne do ta kemi të qartë nëse Beleri do të jetë zgjedhur apo jo eurodeputet. Në këtë rast ka shansë qeveria e Shqipërisë apo shteti shqiptar dhe zoti Rama me gjithë të drejtat dhe dokumentat që kanë për të çuar një dosje të rëndë në Bashkimin Evropian, që zoti Fredi Velej si erë deputet i Greqisë nuk e meriton të jetë atje dhe ti merret mandati për arsye sepse Parlamenti Evropian nuk duhet pranoj njerëz apo vitin që themi ne këtë të BE Shqipëria të bëj vitin dhe ne e bëm me deputetët tanë. Ku një njeri i cili është dënuar në 95-ën me formën e prerë 3 vite gjysë burg dhe ka bërë 18 muaj burg në Athinë për kontrabandë armësh, një njeri që në 2003-2004 është dënuar nga gjykata e Vlorës me 3 vite gjysë burg dhe i ka shmangur rrugën pas 10 vite ushqe në Greqi për dhunimin e simboleve shtetërore të Republikës së Shqipërisë, një njeri që është dënuar në shkallën e parë me 2 vite burg për vjedhje apo blerjen e votës që zgjodh kryetari i Bashkisë së Athinës. Kjo jep shumë të drejtë shtetit shqiptar që të ti hedhë poshtë gjithë ato pretendimet e Greqisë prej kaq muajsh, prej një viti për figurën e Fredi Beleri, dhe atëherë Europa do lëndohet kur Greqia si një shtet i Bashkimit Evropian përfaqësohet në BE, në Bruxelles apo në Luksemburg që i zhvillojnë punimet eurodeputetëve nga njerëz që janë burgaxhin, nga njerëz që kanë qenë të dënuar për kontrabandë armësh. Dhe nuk ka të drejtë më Greqia dhe Bashkimi Evropian nëse Fredi Beleri vazhdon të jetë eurodeputet të imagjinojmë, dhe të kërkojmë llogaritë në Shqipëri që kemi deputet në Shqipëri që kanë qenë refugjat ekonomik apo emigrant, kanë vjetë një bukë në supermarketet Italisë apo Greqisë, ku janë gjobitur dhe kanë fshehur një gjobë diun 50 euro apo 50 marka në atë kohë, dhe kanë dërzuar mandatin dhe janë dënuar dhe shumë kryetarë të bashkisë. Pra atëre, Athina dhe BE nuk ka të drejtë të kërkojmë këto gjëra nga Republika e Shqipërisë, kur vetë Greqinë dhe Bashkimin Evropian e përfaqëson një hidraulik që nuk di as i gjuhuaj përveç greqishën, e ka mësuar në shkollë edhe shqipen që ka gjuhën e nënës, një që është dënuar për kontrabandë armësh në 95-ën dhe është akuzuar, nuk është dënuar për një masakër që ka ndodhur në territorin e Republikës së Shqipërisë në Peshkopi në 10 prill 94-ën, është dënuar ekstremist dhe nacionalist ekstremist që promovon urrëtet midis fqinjve dhe pakicëve kombëtare në 2003-2004 nga gjykata e Vlorës dhe tani për vjedhje votash apo blerje votash. Po fakte, shteti shqiptar me kujdes duhet t'i kopësitë mirë këtë dosje dhe duhet t'i afrojë Bashkimit Evropian që ky deputeti ne kemi pas gjithë të drejtë. Ka të drejtë shteti shqiptar dhe zoti Rama e kanë një shans shumë të mirë që ta rimundin përsëri Greqinë përballë figurës së Fredi Belerit. Po do të thotë edhe një gjë tjetër që nuk është vetëm Fredi Beleri i dënuar dhe përfaqëson eurodeputetët, është një tjetër nga Himara, do të thonë është bërë Himara kërtiza e pakicës greke që nuk ka atje, është Mondi Kolilas, një himarjot, ish antar i agimitar për partisë naziste dhe pasi u shkërdoi agimiar se me një parti tjetër si Mohë dhe Bashkimit, ku ky agimitar ku është dhe Mondi Kolilas i dënuar në 2021 nga gjykata e Gjirokastrës e formës prerë me 8 vite e gjysmë burg për dhunimin e simboleve kombëtare të Shqipërisë, nxitjen e urrëties fetare dhe etnike midis dy vendeve dhe fshihet në Greqi. Dhe Greqia, sepse Interpoli shqiptar ka kërkuar që ai të vijë në Shqipëri të kërkojë të kryej dënimin, Greqia nuk e thon dhe Mondi Kolila është kandidat për deputet i një partie ekstremiste të vjetër. Nuk do fitojë, por buximi që Greqinë përfaqësojnë kandidatë të tillë, të dënuar, të faktuar tashmë, kjo është diçka që na tregon që Bashkimi Evropian është një organizatë demokraci, liri apo gjëra tjetër, apo të shtetit ligjor që na përmend neve Mitsotakisi dhe diplomati Aleksandër Malias. Do t'i pyesja zoti Lalla, sepse po votohet kaq shumë në mendimin tuaj Alfred Beleri me 30.7% votave për të bërë eurodeputet, dhe cili do të ishte shpjegimi juaj për mandat pak më parë, megjithatë kush e voton sot Belerin? Automatikisht kush është me Mitsotakis dhe me Demokracinë e Re, apo ne duhet ta lexojmë një votë edhe për te partisë në pushtet? Ka i diçka Greqia krahasim me Shqipërinë. Njerëzit që kanë shërbyer Greqisë, domethënë, pa marrë parasysh është shqiptar apo është serb apo diun, që ka shërbyer si mercenar për kulturën greke, për hapën e greqizimit, Greqia i mbron prej 200 vitesh, i stimulon,
u jep shtetësi, u jep pasuri dhe i nxjerr në krye sepse kështu ai nxit të brezat e arshëm që të jetë një figurë Fredi Beleri ai për nesër, që nëse i shërben Greqisë ne të mbrojmë, nëse ti vret shqiptar ne të mbrojmë, nëse ti dhunon simbole kontare të një shteti tjetër ne të mbrojmë. Fredi Beleri votohet me urdhër të shërbim e YPI, shërbim në zbulim këndë zbulimit të Greqisë. Votohet me urdhër të kishës ato që falet të Greqisë dhe të legionëve të shenjta. Votohet me urdhër të miqëta që si me urdhër votohet, jo se e do popullin grek, se nuk janë aq ignorant grekët, ata që lexojnë librat dhe lashtet Greqisë lasht, nuk janë aq ignorant, por e voton grupi i anëtarëve symbyllar të demokracisë së re, të pushtetarëve të atyre. Pra nuk e votojnë grekët e vërtet, sepse disa kemi një rënje 10% të demokracisë së re brenda një viti, kjo është e mëshme. Pra kemi rreth 700.000 votues të demokracisë së re që nuk do ta votojnë demokracinë e re, por do jenë indiferent. Pra duhet ta themi edhe këtë. Brenda një viti të humbë 700.000 votues nuk është pak. Dhe Greqia do ketë rënje të votuesve, mund ketë rreth 40% deri në 40% të votuesve në eurodeputet. Kjo çfarë tregon? Që votuesi i vërtet i Greqisë që e ndjen varfërinë, që e ndjen ikjen nga Greqia që ikën Zvicër, ikën Suedi, ikën Gjermani, ikën Amerikë me të madhe, këtë dhe tani ka një 700.000 grek, 600.000 dhe 700.000 grek me në 4 viteve, dhe nuk thejnë banë Greqi. Pra, dhe kemi edhe rreth 100.000 emigrantë shqiptar që kanë marrë shërbim grek, kanë ikur në Angli, kanë ikur në Suedi. Çfarë tregon që Greqia është një shtet i rënd ekonomikisht, një shtet që nuk afron një tartme, sigur, ekonomikisht, që mund të flasë. Prandaj, është ushtria e urdhëruar nga shërbimi, nga policia e Greqisë, nga kisha greke. Se unë kam ndjekur fushatën, domethënë djali i Fredi Belerit ka udhëkur fushatën në krah shumë personalitete shtetërore. Kam pritur ky djalë 24 vjeç apo 25 vjeç të shoqëroj kudo kryeministin e Greqisë, të shoqëroj kudo gjykatës, prokuror, të shoqëroj kudo general të ushtrisë greke. Pra është një suportim ose një mbështetje shtetërore. Nuk është votues i vërtet i Greqisë për Fredi Belerit. Se çfarë mund t'i afrojë Fredi Belerit, zëri Fredi Belerit në Parlamentin Evropian Greqisë? Britma dhe qërjet për një luft me Shqiprinë, britma dhe qërjet për aneksimin e jugut Shqipërisë. Jo, të mu, ne e të mëshe ujësi i drejtë pacjeve, ditë lëzimin gjithë kombe dhe popullëve, pa kufi, shtete pa kufi. Zotit Lada, ne kemi përmëndur që vjetë në maj, kur Alfred Beleri u arestua para zgjedhjeve, pse ka qënë një nga simbolikat e kësaj ftohje me së Ramës edhe homologu të ti grekë. Çfarë do sjellin këto zgjedhje dhe zgjedhja ndoshta pas të dielës së Alfred Belerit edhe për raportet e Athinës me Tiranën apo të Ramës me vetë Mitsotakis? Gjithmonë raportet Shqipëri-Greqi apo Athinës dhe kanë qenë gjithmonë të ftohta, të ngrirë, asjerë vlazore, asjerë të sinqerë në krahasim nëse shohim me Italinë, me Gjermaninë, me Turqinë. Sepse Greqia mban ligjin e luftës, kemi thënë disa herë, sa mban ligjin e luftës, nga nxarë mbi kokat e shqiptarëve dhe në Atmeron, atëherë edhe na kërcënon gjithmonë të mbanë çështjen pezu, çështjen çame, mban pezu zgjidhjen e pronave të shqiptarëve. Edi Ramë në krah, pa më parasysh për problemet e brendshme, apo për ato ekonominë apo mafinë brenda Shqipërisë. Në aspektin ndërkombëtar ka fituar luftën me Mitsotakisin, e ka fituar luftën me Greqinë, sepse ai ka pasur dëshmi dhe fakte dhe ka qenë një bashkëpunim shumë i frytshëm me shërbimin shqiptar të policisë Shqipërisë, që ka sjell fakte të tilla dhe Fredi Beleri, unë po e them pa nuk ka sekrete. Që 2015 ka qenë projekt i Greqisë për ta fituar Himarën dhe janë detektuar të gjithë muslimanët shqiptar të Vranishit dhe të Borshës që janë afruar shqetësi Greqisë që do votojnë për Fredi Beleri në të ishin në zgjedhjet në 2000 para një viti në 2023. Pra nuk është rastia, është investimi i shtetit grek. E kuptoj. Sa do të nxitojnë vendimin tuaj drejtësia shqiptare për të dalë me një vendim të prerë? Ne thamë që sot u shty, po pritet apeli i GJKK-s për një vendim të formës të prerë për Belerin. Një vendim fajësie, pra i marrim të dy skenarët, një vendim fajësie do të shpallte zgjedhjet parakoshme për i marrën, ndërsa pa fajësie do të bënte që Belerit bëjtohej si kryebashkiaka aktualisht edhe kryetaria Bale e bashkisë i marrë pak ditë më parë dhe adore e qenë nga drejtimi për arsye personale. Cili është skenari më i mundshëm sipas jush? Mendimi më është që në fund fare mendoj. Edi Rama ka raporte personale me zotin Miqëtaj dhe se ka qenë në shpinë e ti dhe ka ngrënë drekë dhe ka një travit të lalët, apo dhe shqiptarë, të ati më ka një pragun e shpinë se kemi. Dhe Rama ka qenë atje për drekë i ftuar privatisht që Miqëtaj mund të arin një marveshe pasi të zgjidhët e deputet, a i të tërhiqet nga, mendoj unë, nuk është se është kjo, po mund tjetë dhe kjo një skenar të tërhiqet si kandidat për Himara dhe të thotë Rama Verë, që në Berire mbajnë atje në Bruxelles, qire për vore e pirë dhe për bekizimin e jugut Shqipërisë.
por duke njohur diplomacinë e Ramës, duke njohur dhe faktet që ekzistojnë ke Rama dhe karakteri i tij të fortë që kur ka të drejtë ai nuk duhet shkon te, shkon ta prish hotelin, shkon të prish shumë gjëra tjera. Kështu që nuk do arrijë ta asnjë marrëveshje diplomatike midis dy shteteve për rastin Belerit, sepse është një rast delikat, është një rast që i ka sjellë shumë dhimbje kombi shqiptar figura e Fredit Belerit, që nuk mund të përfaqësoj as pakicën kombëtare greke, as grekët, sepse është një hidraulik me një kurs hidrauliku, ka marrë pjesë si mas akuzave në masakrën e Peshkëpis, ka marrë është kapur në kalashët me armët, ka pasur parti ushtara në 95 në kufi me shtetin greko-shqiptar dhe duhet të themi atëherë ka dhënë urdhësi amerikane që të arrestohen, jo se arrestovi policia e Greqisë apo shtetin grek, dhe policia amerikane dha urdhër që të dënohen dhe u dënuan të gjithë ata, edhe ka dëshmi shtetet bashkuara të Amerikës si amerikane që Fredi Belerit ka qenë pjesëmarrës dhe kush i ka vrarë ato dy ushtarë, një oficer dhe një ushtar, dhe i ka vrarë një, jo Fredi Belerit, i ka vrarë një ish oficer apo ish punonjë si zbulim kundër zbulimit të Greqisë apo të policisë greke. Edhe diçka të fundit, po. Po. Edhe diçka të fundit zoti Lalla, më shumë se ne folëm për skenar dhe më erdhi në mendje tani, nëse Fredi Belerit zgjidhet deputet për Parlamentin Evropian, atëherë besoj do të kemi, nuk e di nëse mund ta them, një show apo një spektakël të fortë politik, se Parlamenti Evropian do të kërkojë që një deputet i tij të lirohet nga burgu dhe të vinë në Bruksel në sallën e parlamentit. Po e pret Rama dhe vetë Mitsotakis një betejë të tillë, se Rama fillon fushatën për pak, ndoshta do t'i duhet një fitore e tillë. Një betejë e tillë të paktën. Nuk është rasti i parë i Belerit që Bashkimi Evropian ka pasur eurodeputet Burgos, apo të parë Burgosë, kemi shumë raste edhe në Greqi me eurodeputet të takimitar, që u Burgosi gjatë kohës mandatit, bile kanë fituar edhe zgjedhjet edhe në Greqi dhe për eurodeputet duke qenë në Burg. Por kjo dohet një spektakël i mirë sepse ne do shohim që zoti Rama do ta mundi përsëri zotin Mitsotakis si dhe shteti grek me figurën e Fredi Belerit, se ka shumë fakte. Nuk është se Rama e mund me forcë, e mund me fakte dhe para fakteve, faktet janë kokforta. Asi gjë s'do bëj Bashkimi Evropian, se dhe Bashkimi Evropian e ka dosën Fredi Belerit, po është edhe Greqisë që e për kandidat. Pra ne duhet jemi kujdesshëm, derisa Bashkimi Evropian dhe shumë struktura tjera evropiane i kërkojnë Shqipërisë viting për deputetët, për kandidatët, për këshilltarët. Ne pse mos kërkojmë viting për figurat e eurodeputetëve që përfaqësojnë në këtë organizatë që ne pretendojmë të antarësohemi. Edhe pse unë jam pesimist që Shqipëria do antarësohet, por pse ne mos kërkojmë viting? A është një dënuar që ta përfaqësoj votën e eurodeputetëve të shtetasëve të Greqisë? Sa për atë, pakica kombëtare greke ka shumë figura të nderuara që mund ta përfaqësonin shumë mirë Greqinë. Figura që janë miqësore, shqinësore dhe vllazërore. Pse pikërisht kanë gjetur tre mercenarë? Piero Dimon, Fredi Belerit dhe Mondi Kolila. Këto tre janë të gjak shqiptari, me gjunën e shqiptari, por që të tre si familje këto për 100 vitësh i kanë bërë dëm shtetit shqiptar. Ashtu edhe këta që Mondi Kolila është dhëndri apo kunati i Aleksandër Bumës, që në 2011 aksidentalisht u shtyt nga një makinë për targa Vlorës, mos gaboj, dhe greket u munduan ta paraqitin Aleksandër Bumës si hero që mori grekizimin, mbrojti Himarën, ai u përplas me makinë dhe vdiq, ato e shpallën hero. Kjo është ajo. Dakor. Ironia me Greqinë ndaj shqiptarëve. Do të çojmë nëse do të ketë një vendim nga apeli posaçëm në 14 qershor, nëse Alfred Beleri do të zgjidhet apo ja eurodeputet në zgjedhjet e kësaj të diele, kështu që një tjetër analizë lëm ndoshta edhe për javën e ardhshme, zoti Lalla, çojmë se sa kemi qelluar sot. Ta përfundoj e kaq. Çelësat e Fredi Belerit, e kam thënë që u arrestuar, janë hedhur në fund të detit. Atë dënimin 2 vjeçar do ta kryej dhe me nderat i mbur ku është. Ndërsa për erë deputet ja uroj që sot do fitoj, është numri 4 i demokracisë së re më i votuar në fletë, sepse një ka 4 që të votojnë, kështu që rrinë e rehat, nuk do dënohet në bazë të fakteve që med shërbimi shqiptar, gjykatës dhe prokuroria nuk ja ofrojnë medjave. Janë shumë fakte dhe me dëshmi sekrete të mbyllura. Dakor, zoti Lalla, të falenderoj, të përshëndes edhe ritakohemi. Falenderoj dhe juve, keni një shtunë të djetë të parë. Faleminderit.